Kemi rënë dakord pasi punuam shumë fort gjatë tyre dy ditve, t'ju drejtohemi shkurtimisht, jo vetëm sepse kemi disa gjëra për t'ju thënë. Por t'ju përcjell thelbin e kësaj gjëje. Shumë do të quajnë këtë takim një takim revolucionar dhe në fakt nuk duat përdorë këtë lloj fjale, por mendoj që ky takim është me rëndësi maksimale për të tri vendet tona e për te çdo dyshimi për Serbin. Çfarë kemi bërë sot, çfarë kemi nisur, dokumenti që do të shihni mbështetet në zbatimin e katër lirive kryesore, që janë të gjithë pranuara ndërkombëtarisht e të nxitura nga BE-ja, që është liria e qarkullimit të mandrave, kapitalit, shërbimit dhe njerëzve. E bëjmë këtë për të mirën e madhe të qytetarëve tanë, e po kështu edhe pse jemi të bindur se njerëzit, qytetarët në vendet tona meritojnë një të ardhme më të mirë, meritojnë standarde më të mira jetese, e po kështu meritojnë norma pa krahasueshmërisht më të ulta papunësie. Me reformat që kemi zbatuar, më parë kemi arritur disa nivele, por duhet një mënyrë edhe më e suksesshme për të organizuar marrëdhëniet e ndërsjella për të rritur mundësinë e një rritjeje të përshpejtuar dhe zhvillimit të qëndrueshëm të secilit prej vendeve tona dhe veprojmë së bashku në shumë fusha. Synimi ynë është që deri në fund të vitit 2021 të krijojmë kushtet duke shfrytëzuar maksimalisht ajdit për të kaluar kufirin me Shqipërinë. Nuk e kemi këtë mundësi sot, por kam përshtypjen që takimet e mëtejshme kam përshtypjen që zot ju duhen pasaporta për të kaluar kufirin me Shqipërinë edhe ana sjellta. Nga ana tjetër, ne mund edhe të shkurtojmë atë që sipas analizës së Bankës Botërore janë 26 milion orë që kamionët tanë humbasin fikar kamionin kufitar në për Ballkan. Pse? Sepse kjo do të jetë më shumë para për ekonominë tonë, do të jetë më kushte për qytetarët tanë, gjithashtu dhe paga më të larta nëse i heshim këto bariera. Këto bariera mund të ecim edhe duke krijuar klastera të posaçme, të cilat do të lejojnë një kalim 10 herë më të shpejt të kufirit, natyrisht do të lehtësojnë transportin e madhrave, të njerëzve, të shërbimeve, pra siç e thash, ndoshta nuk do të jetë kaq e thjesht me kapitalin, por në vitet që vijnë jam i sigurt që mund ta ndryshojmë këtë në mënyrë që edhe këtë ta ndrejshim apo ta rregullojmë. Por tek kësaj besoj që ka rëndësi thelbës sore që ne të punojmë në mënyrë konkrete dhe të luftojmë për interesat e vendeve tona respektive dhe do ta vazhdojmë këtë punë. Ky nuk është vetëm një takim i vetëm, e nuk është se do të presim në një takim tjetër që ndodh pas një viti. Dua t'ju informoj që më 10 nëntor kemi takimin tjetër në Ohër dhe do të vim atje me masa më konkrete. Duam që në Ballkanin Perëndimor të ulim normën e papunësisë. Jemi plotësisht të hapur me partnerët e 16 Ballkanit Perëndimor, gjithkush është i mirë se ardhur. Të gjitha vendet tona janë në rrugëtimin drejt Bashkimit Evropian dhe me këtë rast dua të shpreh pritshmërinë dhe shpresën që BE-ja do të hapë negociatat me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Kjo është shpresa, pritshmëria, dëshira dhe kërkesa jonë për BE-n, sepse ato e meritojnë këtë gjë. Në të njëjtën kohë, dua t'u them qytetarëve në Maqedoninë e Veriut dhe Shqipëri që edhe në qoftë se nuk ndodh të herë, nuk është faji tyre, ata duhet të dinë që e meritojnë një gjë të tillë. Por BE-ja ka arsyet e veta të brendshme për shkakte të cilave mund të marrë vendime të tjera të ndryshme. Megjithatë na takon ne që të merremi me çështje thelbësore e themelore dhe jam i bindur se atë çfarë kemi bërë gjatë javëve në vijim dhe ajo çfarë kemi bërë sot, nesër e çfarë do të bëjmë më tutje është me rëndësi të jetë thelbësore për ekonominë tonë, por jo vetëm për ekonominë, por edhe për çdo progres tjetër. Edhe një herë tjetër do doja që të falenderoja miqtë tanë
që shpenzuan një ditë e gjysmë këtu dhe jam i bindur që bashkëpunimi ynë do të jetë edhe më i ngushtë, edhe më i mirë e përjedhoj ne do të realizojmë shumë për qytetarët tanë. Imagjinojeni që të kishim një treg të unifikuar punë, imagjinojeni përfitimet e këtij tregu. Ndoshta kjo do të bënte që në Serbi mos sillnim punonjës nga Italia apo nga Holanda apo nga Azerbajxhani apo nga vende të tjera në varësi të nivelit profesional që njerëzit arrin. Pra ideja është mund të kemi një treg unik pune, mund të rritet konkurrenca, mund të arrijmë zgjidhje më të lehta dhe mund të reduktojmë problemet. Për shembull, ata që kanë punuar në Shkup mund të punojnë në Beograd, në Tiranë, pra mendoj që është një lajm fantastik dhe nëse arrijmë ta zgjidhim gjë të tillë dhe ky është plani ynë që ta përfundojmë këtë deri në 2021-shin. Faleminderit shumë miq të dashur. Faleminderit shumë të ftuarit e mi. Nuk duaj që të më thonë që koha ime ka mbaruar, do ta përmbyll këtu, do të keni deklaratën e përbashkët në anglisht dhe ndërkohë do të jemi dhe në gjendje që ta përkthejmë në serbisht për gazetarët. Faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit shumë. I kërkoj kryeministrit shqiptar që të marr fjalën. Pari dëshiroj të shpreh falënderimet për presidentin Vučić dhe kryeministin Zaev për këtë takim të vlefshëm me një rezultat domethënës. Sastanak sa kemi rënë dakord që të mbështesim parimet e një deklarate të përbashkët da podržim. Titulli i cilës i thot të gjitha. Implementimi i katër lirive themelore të Bashkimit Evropian në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Ky takim nuk ka ardhur nga hiçi dhe dëshiroj ta bëj shumë të qartë, nuk synon asnjë ekskluzivitet, përkundrazi, është një hap me synimin për një proces gjithëpërfshirës dhe në deklaratë do të mund të lexoni lehtësisht se flitet gjatë gjithë kohës për Western Balkan 6. Por nga ana tjetër ka një rrugë që na ka sjellë deri këtu. Ka një proces që na ka angazhuar të gjithëve me mbështetjen e partnerëve tanë europian, nga ku kemi mundur të mësojmë se duhet të bëjmë më shumë pa pritur më shumë nga tjerë. Më shumë në funksion të njerëzve tanë, në funksion të lëvizjes lirë në këtë territor, në funksion të lëvizjes së mallrave dhe të shërbimeve, por edhe të kapitaleve në këtë territor, ku mjafton vetëm një shembull për të kuptuar se sa e nevojshme është që të shtymë fort për para, 26 milion orë në vit pritje në kufit respektive. Nga ana tjetër, dëshiroj të theksoj që pavarësisht se e dim botërisht që ka çështjet hapura në zemër të këtij rajoni, kjo nuk duhet na pengoj që duke rënë dakord të mos bijem dakord për këto çështje, të dakordsohemi për atë që na bashkon në funksion të qytetarëve të gjithë këtij rajoni. Dhe e fundit që kam padashur të zgjatem më tutje, duhet të theksoj se në vitin 2017, në takimin e radhës procesit Berlinit në Trieste,
është rënë dakord për një plan veprimi në funksion të zonës rajonale ekonomike. Dhe dy vjet prej asaj dakordësie nuk është se kanë ndodhur mjaftueshëm gjëra që janë përkthyer në më shumë rritje ekonomike, më shumë punësim, më shumë integrim dhe ndërveprim. Pra, në thelb, qëllimi që na ka bashkuar në këtë format është të shtym përpara me shumë më tepër energji, me shumë më tepër koordinim, procese që në letër janë shkruar dhe janë miratuar më shumë se njëherë, dhe të mos presim që këtë ta bëjnë të tjerët për ne, sepse në fund fundit ne në Shqip kemi një proverb: i Zoti e nxjerr gomarin nga balta. Faleminderit. President i Serbisë, i nderuar kryeministri Rama, të nderuar miq nga BP6-a që ndjekin këtë nismë që është lançuar nga presidenti Vučić, do doja t'ju falenderoja për këtë nismë dhe ashtu siç e përmendën kolegët, asnjëherë nuk është mjaft, pra nuk është bërë mjaft, na duhet një punë më intensive. Na duhet të punojmë më tej dhe të mos kënaqemi me atë që është arritur deri tani. Pra, duhet parë përfundimisht në rajon që të përmirësohet bashkëpunimi kur bëhet fjalë për këto luri themelore që shënjen në Bashkimin Evropian. Dhe kjo është diçka që qytetarët tanë dëshirojnë dhe kjo ka të bëjë me qarkullimin e lirë të madhrave, shërbimeve, njerëzve dhe natyrisht qarkullim i lirë apo lëvizje e lirë në kuptimin e transportit. Besoj që kjo do të krijoj atë çfarë ne presim së bashku, që është një Ballkan që do të respektohet definitivisht më shumë nga gjitha rajonet e tjera të botës, një rajon që do të jetë shumë herë më tepër konkurues me të tjerët në botë, një rajon që do të jetë shumë herë më tepër më tërheqës për qytetarët tanë që të qëndrojnë këtu, të punojnë këtu e të fitojnë, le të them, planifikojnë jetën e tyre këtu. Natyrisht kjo do të na bëjë edhe më tërheqës për investimet e huaja të drejtë për drejta për të përdorur burimet e mënda që kemi për të dhënë. Pra, kemi mjaft potencial të pashfrytzuar që mund të shfrytëzohet dhe me këtë bashkëpunim kjo do të na çojë që të kemi edhe më shumë respekt nga Bashkimi Evropian. Po kështu do të kemi dhe më tepër mundësi së brendshme vendet tona për të arritur, për të përmbushur pritshmëritë. Qo presidenti Vučić dhe kryeministri Rama thanë se sa e thjesht e sa mirë do të ishte që të udhtoj nga Drashti nëpërmjet Tiranës, Shkupit dhe pastaj të udhëtohej nëpërmjet Shkupit, Nishit, Beogradit e kështu me radhën. Ajo çfarë është e rëndësishme për vendet e Ballkanit Perëndimor, pra gjashtë vendet e Ballkanit Perëndimor, do doja që të ftoja të gjitha vendet e tjera të cilat duhet bashkohen me ne në mënyrë që të përmirësohet bashkëpunimi midis gjithëve ne. Kjo është një nismë që së bashku ne po e hapim, e po e nisim këtu dhe përcjell një mesazh që marrëdhëniet politike në rajon po lehtësohen dhe është shumë e rëndësishme sepse nuk jemi më fuqia e barutit, pra Ballkani nuk është më fuqia e barutit e viteve 1900, jemi në shekullin e 21, i cili është dedikuar integrimit në BE dhe përmirësimit të cilësisë së qytetarëve, tjetër qytetarëve tanë. Kjo nismë është e hapur edhe për të tjerë që të bashkohen me të. Kemi përcaktuar tashmë takimin e ardhshëm që do të zhvillohet më 10 nëntor në Ohër. Do të vijojmë me ndërmarrjen e hapave specifike dhe shpresojmë që do të shpallim, do t'ju deklarojmë rezultate konkrete nga kjo marrëveshje dhe të nënshkruajmë dhe marrëveshje të reja që do të çojnë në përmirësimin e investimeve, të cilat do të vinë si rjedhoi e lëvizjes e lirë të madhrave, shërbimeve, kapitalit e njerëzve.
Ne si vende kandidate për integrim në BE do të kemi edhe mundësi të bashk kryesojmë së bashku me Republikën e Bullgarisë procesin e Berlinit që do të rrit bashkëpunimin e përgjithshëm në rajon që në fakt është edhe aspirat e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Kam kënaqësinë dhe të them që jemi, si thua, në rajon të kënaqur për këtë dhe jemi gjithashtu të kënaqur për potencialin që shtrihet përpara nesh. Natyrisht ajo çfarë është bërë deri më sot nuk është mjaftueshëm, pra kemi një dëshirë të jashtëzakonshme që të hedhim hapat e mëtejshëm. Mendojmë që përmes kësaj do të fuqizojmë qytetarët tanë dhe do të nxitim të bashkëpunojmë, por po kështu do të nxitim edhe Bashkimin Evropian dhe gjitha rajonet e tjera që të bashkëpunojnë me rajonin ton duke parë se një potencial të shkëlqyer. Denada Shkodra. Përshëndetje. Shohim tre prej jush këtu në këtë takim sot. Pse mungojnë përfaqësuesit e Kosovës, e Malit të Zi dhe Bosnjës e Hercegovinës? Dhe ku pritet që të jeni të gjashtë së bashku pa praninë e përfaqësuesve të Bashkimit Evropian? Faleminderit. Dua të dëgjoj më parë ty për Kosovën. Mirë. Kjo është shumë e rëndësishme për Serbinë, për shkak të marrëdhënieve midis Beogradit dhe Prishtinës dhe me Bosnjë Hercegovinën. Pra që shprej CEFTA-s nuk e kemi këtë problem, megjithatë duam që të kemi marrëdhënie sa më të ngushta që të jetë e mundur dhe nuk duam që të kemi kufi, pengesa administrative, jemi të gatshëm për këtë. Ky nuk është problem për ne, sepse fakti që kemi dallime në raport me marrëdhënien me Kosovën dhe me Metohinë dhe këto dy vende kanë njohur, vendet e tjera kanë njohur pavarësinë e Kosovës dhe Serbia nuk e ka njohur këtë, kjo është një çështje tjetër. Po kur bëhet fjalë për lirinë e qarkullimit të shërbimeve, njerëzve, kapitalit, e kështu me radhë, kjo është me rëndësi kyçe për ne. Kjo është arsyeja pse këmbgulon për heqjen e tarifës. Jo vetëm që nuk duam të kemi probleme, por gjithashtu duam që të vendosim sa rregulla për ta pasur këtë si sistem, pra presim me padurim që të gjithë nga 6 vendet e Ballkanit Perëndimor apo sido që t'i quani të mblidhen bashk, pavarësisht të gjitha dallimeve që kemi ndaj statusit që njohim apo nuk njohim, por unë besoj që kjo është me rëndësi thelbësore për zhvillimin e të gjithë rajonit. Kur flas për këtë, besoj se në qoftë se duam ta krijojmë vërtet një gjë të tillë deri në 2021-shin, njerëzit duhet të përpiqen të lënë mënjan emocionet e tyre. Dhe në këtë pikë pastaj rezultatet do të jenë të jashtëzakonshme për qytetarët tan. Kjo do të nënkuptojë më shumë investime tuaja direkte, njerëz që vinë në këtë rajon jo vetëm pra të vinë dhe të shohin rritjen dramatike ekonomike, të ndjeshme ekonomike, pra të shohin këtë vend se një vend ku mund të gjejnë krah pune jo në një hapësirë të kufizuar. Në këtë moment, në qoftë se arrim të organizojmë këtë mes 12 milion qytetarëve dhe në të ardhmen midis 20 milion qytetarëve, kjo do të ketë avantazhe të jashtëzakonshme. Natyrisht, jo ka të bëjë me ekonominë, ka të bëjë me përmirësimin, me progresin e vendeve tona, por gjithashtu ka të bëjë dhe me marrëdhënie të përgjeshme me të ardhmen tonë, sepse gjithkush do të duhet të kujdeset për atë që thotë, të respektojë njëri tjetrin dhe unë mendoj që ky është rregullimi më i mirë. Në BE kemi vende skandinave të Beneluxit, ky është parimi ynë. Dhe në qoftë se prezentohemi së bashku, gjithashtu edhe paraqitemi së bashku në rrugtimin drejt BE-s, në qoftë se veprojmë si blok, do të jetë shumë e vështirë që kërkesat tona të refuzohen krahasuar me çfarë ka qenë më parë. Ju do ta lexoni deklaratën që gjithkush është i ftuar dhe ne nuk kemi asnjë problem me këtë. E përmenda në disa vende në deklaratë thuhet se nisma është e hapur për çdo. Natyrisht, fakti pse jemi mbledhur këtu të tre
është edhe për shkak të situatës së Kosova, është për të krijuar qeverinë ndërkohë që Bosnia Hercegovina po kështu ka të tillë situatë me qeverinë e saj, Mali Zi pastaj do të bashkohet. Pra ideja është që ky rajon ka një PBB më shumë se sa 100 milion euro, pra ideja është që kemi një PBB e cila krahasuar me Bashkimin Evropian është më vogël. Pra ideja është që duhet të përshpejtojmë dhe të nxitim përpjekjet për të rritur ekonominë në rajon dhe për ta bërë një destinacion më tërheqës qoftë për qytetarët tan e për investimet e huaja të drejtë për drejta. E kemi përmendur në deklaratë që ka 5% më shumë, pra ka papunësi shumë herë më të madhe në rajonin ton krahasuar me Bashkimin Evropian dhe gjithashtu edhe me rajonet e tjera dhe natyrisht kjo ngrë alarmin për rajonin ton në mënyrë që ne t'i vendosim në funksion kapacitetet tona e gjithashtu të krijojmë gjëra dhe një rajon që do të jetë në të mirë të qytetarëve dhe të krijojmë një hapësirë shumë herë më të respektuar që do të jetë në fokusin e të gjithë partnerëve tan. Nëse do të keni mirësinë të lexoni deklaratën e përbashkët, nga fillimi deri në fund, deklarata nënvizon natyrën gjithëpërfshirëse të kësaj iniciative. I vetmi ndryshim është që nuk na ka mbledhur këtu ndonjë kujdestar nga Bruxelles apo nga vende mike dhe partnere jashtë nesh, por na ka mbledhur këtu nevoja për të rritur ekonominë, nevoja për të ulur papunësinë, nevoja për të luftuar krimin organizuar transnacional, nevoja për të luftuar emigracionin e palishëm, nevoja për të përmirësuar kushtet e jetesës së të gjithë qytetarëve, nevoja për të rritur shpejtësinë e shkëmbimeve dhe për të garantuar në këtë rajon katër liritë themelore të munguara sot e gjithë ditën që janë në bazë të Evropës Bashkuar. Kjo na ka mbledhur këtu. Dhe nga ana tjetër e kemi bërë shumë të qartë në deklarat se nuk do të presim dhe nuk do të rrim në vend numëro në funksion të quajtur përpara të gjitha atyre pjesëve të një plani të përbashkët të miratuar në kuadër procesit të Berlinit që sot e një ditën ka mbetur në letër. Nuk do të presim, do të shkojmë përpara dhe patjetër që do të bëjmë gjithçka na takon që kjo të ndodhë për të gjithë së bashku, për të gjitha vendet e rajonit, jo thjesht për tre vende. Synimi ynë i përbashkët është e nënvizuar, është jemi pjesë e familjes madhe të Evropës Bashkuar, por në ndërkohë që familja e madhe e Evropës Bashkuar ka problemet e veta të brendshme, ne nuk mund të jemi peng i të shkuarës dhe as peng i mosdakordësive të qarta në dëm të fëmijëve që po rriten në të gjithë këtë rajon dhe që meritojnë nesër të jetojnë në një zonë ku të katër këto liria të garantuara dhe ku i gjithë rajoni jo thjesht individualisht, por edhe si i tërë jep një shembull të qartë që nuk është një zonë e kategorisë dytë, nuk jetojnë qytetarë të kategorisë dytë dhe nuk është asë një fidanishte për të bërë eksperimente në pritje që familja europiane të jetë gati që të na përqafoj dhe të na ulin tavolinë. Është gjithçka në funksion të së ardhmes europiane, në funksion të së ardhmes së fëmijëve tanë, por duke e parë të tashmen
jo si një kohë që duhet kaluar në pritje, po si një kohë që duhet punuar intensivisht. Kemi në dakord që takohemi në ohër përsëri dhe po ashtu kemi në dakord që do të ftohen të gjithë të tjerët pa diskutim. Por ama nuk diskutohet po ashtu që një situatë e njohur përsëritjesh së problemeve këtu e atje ta mbaj peng që të gjithëve. Duhet të shkojmë përpara. Duhet të shkojmë përpara sepse mund të jetë më e lehtë që të rrim nëpër barikada edhe të evokojmë të shkuarën në funksion të simpative të momentit, por është më e keqja që mund të bëjmë fëmijëve tanë. Pra asnjë shqetësim në asnjë aspekt, e rëndësishme është që të garantojmë ato që kemi marrë përsipër. Brenda vitit 2021, ky territor, pra territori që mbulohet nga vendet e Ballkanit Perëndimor, t'jetë një territor ku të katër lirit mos jenë më një aspirat, po t'jenë një realitet dhe ku mbi të gjitha liria e lëvizjes së të gjithëve të bëhet njësoj si në zonën e Schengen. Tani, miqtë tanë europian duan të kenë copyrightin e emrit dhe kur unë them Schengen, thonë që është ky Schengen, mund t'i gjejmë një emër, s'ka problem, por do t'jetë e njëjta gjë. Dhe kush hynë në një nga vëndet tona, do t'jetë i lirë të qarkullojë në të gjitha vëndet, nga do që të vi dhe garancia do t'jetë bashkëpunimi për sigurimin e gjithë perimetrit jashtëm dhe në ndërkohë, pa diskutim, kjo është e dakordsuar, vullneti është i plot për ta bërë me të gjitha vëndet. Pra nuk ka asnjë veto. Dhe këtë e them për audiencën shqiptare nga ana e presidentit apo nga ana e Serbisë, për askënd dhe për asgjë. Kjo është një moment kapërcimi historik, sepse kur unë flisja për Schengenin dhe kur flisja për kufit e hapur, me njëherë ngriheshin lloj-lloj hipotezash nga të gjitha anët. Ja pra ku erdhëm në këtë ditë, tani duhet ta bëjmë realitet, që njerëzit në këto territore të mos pengohen nga 26 milion orë pritje në vit për të kaluar një kufi dhe shikoni dhe një shifër tjetër, është pesëfish kostoja e qytetarëve krahasuar me Bashkimin Evropian për të kaluar nga një kufi tjetër. Pesëfish. Këto kosto nuk kam se t'i paguajnë qytetarët. Historia boll na ka lënë mbrapa, por nuk mund vazhdoj të taksoj të ardhmen tonë. Taksat i vendosin parlamentet e zgjedhur, taksat nuk i vendos historia. Faleminderit. A ka ndonjë parashikim nga aspekti ekonomik lidhur me përfitimet ekonomike që ne si qytetarë të thjeshtë do të nxjerrim prej kësaj dhe kur? Nuk e di se për kë ishte pyetja, pra pyetja është për të tre ju. Ajo çfarë ju po pyesni, zoti Brankovic, është një pyetje thelbësore. Kjo është diçka për të cilën jemi mbledhur këtu. Jemi mbledhur këtu duke treguar respekt për njëri tjetrin, nuk po flasim për dashuri, por me këtë respekt, kjo ka lidhje me përfitimet e qytetarëve, sepse nuk është se jemi mbledhur këtu, si thua, për të ndënjur, por kemi sjell gjëra fantastike për vendin tonë dhe po përpiqemi të jemi konkret. Kemi disa ekspert këtu të cilët do të përgatitin një studim tërësor deri në 10 nëntor që do të takohemi në ohër. Ne besojmë që ajo çfarë do të bëjmë në këtë një vit e gjysëm në përmjet këtyre masave mund të rrisim me 20% nivelin e tërheqjes për investimet e huaja drejt për drejta për të pasur së paku 20% më tepër investime në secilin prej vendeve tona. Përmirësimi i përgjithshëm i mjedisit ekonomik, punimi në hapësira dhe me kushtet të njëjta dhe hapja e kufive
siç u dëgjua edhe nga kolegët e mi. Pra, po flas për nivelin e investimeve të huaja dhe vlerësimi ynë, siç ju thash, është që të rritet minimalisht me 20%. Natyrisht kemi fabrikat e automjeteve në Serbi dhe në Maqedoninë e Veriut dhe ato kanë probleme me gjetjen e krahëve të punës, kështu që duke vepruar së bashku në disa prej pikave kufitare, atëherë ata mund të shkojnë nga Serbia në Maqedoninë e Veriut kështu me radhë. Të njëjtën gjë mund të bëjmë edhe me Shqipërinë. Pra, duke vendosur rregullat përbashkëta për subvencionet, kjo do të japi gjithashtu përfitime. Pra, ideja është që kjo është diçka që do t'i bëjë mirë të gjithëve dhe kjo është helpsore për ne. Kostot tona operative janë 7 deri në 9% më të larta se sa çmimi i marrave dhe shërbimeve. Kjo 7 deri në 9% janë para që janë përpunonjësit për qytetarët e Serbisë, Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë. Kjo mund të përfshihet, bëhet pjesë e pagës së tyre dhe kjo vetëm nga koha e pritjes së kamionëve. Kjo do të sjellë edhe përfitime, rritje të fitimeve. Pra, nuk dua të flas se sa shumë dëgjohet zëri ynë kur nuk jemi se cili më vete, kur unë si jam më vete dhe kur të tjerët një nuk janë më vete. Kur jemi së bashku, themi kjo është kërkesa jonë, kjo është thirrja jonë. Pra, në fakt, kur ke personat të cilët përfaqësojnë 12 milion, është zëri më i fortë se sa që mund t'je zëri individual i vendeve të tjera më vete. Pikë së pare, gjithçka që bëjmë është për të përmirësuar cilësinë e jetës së njerëzve në mënyrë që ata të kenë paga dhe pensione më të mëdha. Dhe pa këtë nuk e bëjmë dot gjë të tillë. Duke qenë se Zoti Rama foli për këtë dhe ndjes që po marr kaq shumë kohë, kemi pritur gjatë gjithë kohës për një gjykim. Kemi pritur që na thonë çfarë mund të bëjmë apo jo. Jemi të gjithë në rrugtimin drejt bashkimit evropian. Mbështesim njëri tjetrin, por ne vendosim të bëjmë diçka për vete, të vendosim për fatin ton dhe të vendosim vetë çfarë mund të bëjmë për qytetarët tan dhe jo të presim të tjerët çfarë mund të bëjmë. Të presësh për dikë, të presësh se çfarë vjen është na humbet ditë, pra dhe çdo ditë ka rëndësi, përse të mos e bëjmë vetë dhe përse të mos bëjmë më shumë, kush na ndalon. Kështu që jam shumë i lumtur për këtë dhe për çdo gjë që mund të bëjmë. Të gjithë ata që lexojnë këtë deklaratë nuk besoj se do ketë ndonjë që të ketë ndonjë gjë kundër. Nuk besoj se kanë një argument kundër këtij projekti. Së fundi ne vendosëm që ta marrim fatin në duart tona dhe ndjes që fola ka gjatë. Faleminderit për pyetjen. Është shumë e rëndësishme që përmes kësaj pyetjeje qytetarët të jenë në gjendje të kuptojnë frymën dhe objektivin e kësaj deklarate. Në një fjali, objektivi kryesor është standard më i lartë ekonomik i qytetarëve tanë, më shumë para për qytetarët tanë, fuqi më të madhe ekonomike për qytetarët tanë dhe po kështu një ekonomi më e qëndrueshme, punësim, vende pune të reja, më shumë vende pune kështu me radhë. Në nivel mikro, kjo nën kupton e drejta për të rinjtë që të studiojnë lehtësisht në çdo pjesë tjetër të rajonit. Nën kupton që ata ta kenë shumë herë më të lehtë që të punësohen në vendet e tjera të rajonit. Nën kupton që për ato shoqëri që kanë doktor, inxhinier në Shkup, në Tiranë, mund ta bëjnë këtë dhe mund të punësojnë ata në për të gjithë rajonin dhe kur investohet në fabrika apo kur hartohen plane për forcën e punës, atëherë mund të merren në konsideratë gjithë rajoni ose pastaj dikush që prodhon speca jeshil apo një produkt tjetër apo ka një plan të vetin si prodhues. Ne për shembull kemi shembuj të prodhuesve që kanë prodhuar në Bitola, që mund t'i shesim vetëm në Kumanova apo në Shkup, ndërkohë që me këtë që po bëjmë ata mund t'a shesim në Beograd, në Sarajevë, në Tiranë. Pra, do t'jemi 6 vende, nuk jemi vetëm ne 3 vende që jemi bërë së bashku me 12 milion qytetarë. Në përmjet kësaj nisme, ne
Do t'u delegojmë besimin institucioneve tona respektive në vendet tona. Për shembull, në qoftë se agjencia veterinare dhe e ushqimit certifikon një produkt të cilësie, atëherë kjo cilësi do të njihet në të gjitha tregjet, Bosnjës, Shqipërisë, Maqedonisë Veriut e kështu me radhë. Pra gjitha vendet e tjera do ta marrin si të mirëqen. Pra kjo do të çojë në një rritje edhe më të madhe të PBB-s. Do të hap vende të reja pune, do të krijojë apo do të rritë sigurinë e punësimit në vendet tona, do të sigurojë qarkullimin e lirë të shërbimeve, mallrave dhe kapitaleve në të gjithë rajonin. Spari është shumë e qartë që kostot e kësaj situate shumë vjeçare janë në syt e kujdo që do të shikojë. Kostot e pritjes me shekuj në një vit në kufi, kostot e çdo qytetari që kalon kufirin, shikoni vetëm çfarë kostosh ka një qytetar që nga ana tjetër e kufirit ton vjen për në Shqipëri që jemi ngjitur. Dhe pastaj llogarisni se çfarë do të sjell ulja e gjithë kostove. Por natyrisht pyetja është legjitime dhe kjo na ka mbledhur. Jo thjesht ulim kostot, por të sjellim më shumë ekonomi, më shumë punësim, më shumë të ardhura dhe patjetër një rritje më agresive të pagave dhe të pensioneve në të gjithë territoret tona. Dhe për këtë kemi angazhuar edhe një grup pune me ekspert të vendeve tona dhe me një ekspertizë të mirënjohur botërisht, pra ndërkombëtare, dhe në takimin e orit do të jemi në gjendje që të japim më konkretisht se çfarë të mirash ka i gjithë ky proces. Dhe përpara sa mbyll duhet ta përsëris, nuk ka asgjë në takimin e sotëm që është e panjohur dhe është e pamiratuar bashkarisht nga të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor gjatë gjithë procesit të Berlinit apo gjatë gjithë ndërveprimeve të tjera. Ka vetëm një gjë tre, vullneti për t'i dhënë një shtys për para të gjitha atyre për cilat kemi rënë dakord dhe kanë mbetur në letër dhe për të mos pritur që këto ta bëjnë tjerët për ne. Për të mos pritur që të gjejmë për çdo gjë dakordsinë të tjerëve dhe kur them tjerët kam parasysh miqtë e partnerët tanë që janë të mirë se ardhur të kontribuojnë, por ne nuk kemi më mundësi të presim si rajon. Dhe kjo është ajo që po themi sot. Ndërkohë që tre vendet që sot nuk janë këtu të pranishme, nuk janë absolutisht as të përjashtuara dhe as të vendosura në një kursi tjetër. Janë të mirëpritura qysh në takimin e radhës të na bashkohen dhe ndërkohë të gjithë ne këtu jemi në dispozicion të një projekti të përbashkët për të krijuar një hapësirë të përbashkët. Shumë kam dëgjuar lloj-lloj kritikash lidhur me këtë hapësirë. Të gjitha janë, me gjithë respektin, kritika që nuk sjellin alternativë, po thjesht nisen nga status quo-ja dhe nga e shkuar. Ne nuk mund të mbyllim sytë përpara fakteve, përpara shifrave dhe përpara mundësive. Janë mundësi të jashtëzakonshme. Dhe po i tregoja mbrëm presidentit dhe kryeministrit se në një guid turistike të mbretërisë shqiptare, një guid fare primitive e kohës, e printuar me mjetet e kohës, oferta turistike i te i kalonte kufit e sotëm. Dhe kushdo që vinte në atë numër të vogël në Shqipëri në atë kohë për të vizituar Shqipërinë, merrte në dorë një guid turistike që shkonte përtej territorit të Shqipërisë.
E pra, çfarë na pengon që 2 milion apo më shumë se 2 milion turist që vinë, vizitojnë kryeqytetin e Serbisë të kenë akses të shpejtë dhe të menjëhershëm në mrekullitë e natyrës së Shqipërisë apo të Maqedonisë Veriut, apo dhe më gjërë, na pengon vetëm burokracia dhe pengmarja e historisë. Ndërkohë që fëmijët tanë na kërkojnë të bëjmë këtë, pikërisht këtë, të japim mundësi vetes dhe njëri tjetrit, që duke i bashkuar forcat, duke bashkuar pjesët tona të ofertës, sepse ju keni një vënd të bukur, po s'keni një vënd me tëtë. Ne kemi një vënd të bukur, por nëse bashkohemi me ju, atëherë kemi një ofertë shumë më të gjerë për bashkëpunuar në funksion të rritjes ekonomike, të rritjes punësimit, të hapjes edhe të integrimit, dhe po kështu për investimet. E tha kryeministri, e tha presidenti, dhe po i marë presidentit kohën që a i kurseu, është e pamundur që ne ta traktojmë investimet në dhatë huaja, në rrasë se nuk shikojmë se tregjet tona janë shumë të vogla dhe shumë të mbyllura. Serbia është sot në një pozicion leadershipi në rajon për investimet e huaja. Por edhe për Serbinë ka ardhur një moment që është shumë e vogël për të pretenduar më shumë ose aq herë më shumë sa do të duhet për të përgjigjur sot njerëzve, jo për t'i thënë mbas 100 vjetëve do rroni më mirë. E pra, hapja dhe krijimi mundësive për investitorët që të investojnë në një nga vendet e Ballkanit Perëndimor, por tregun ta kenë të lirë, jo të mendojnë që po prodhoj këtu, po për të shkuar, për të shitur prodhimet në anën tjetër, më duhet të ri me mira vjet në dogan, në pritje. Janë gjëra shumë thjeshta, nuk po them asgjë që është e panjohur, thjesht kjo sot është shpreha e vullnetit për të çuar përpara një proces të cili tani më i ka ardhur koha të implementohet. Dhe 2021-shi është objektivi ynë për të garantuar që ky rajon të jetë i hapur dhe në ndërkohë patjetër çështjet e hapura janë çështje që duhen zgjidhur, por edhe ky proces do të lehtësojë procesin e zgjidhjes çështjeve të hapura, sepse në fund fundit zhvillimi është ajo që i bën më të lehta mendjet e njerëzve dhe i bën më të thjeshta komunikimin mes tyre. Shumë faleminderit. Sot jeni papërfaqësuesi dhe BE-s këtu, është më e lehtë apo është më e vështirë për të arritur dakordësimi midis jush? Jemi të gjithë në fazat të caktuara, por në rrugtimin ton drejt BE-s. Jemi miq, por përfaqësojmë vende sovrane të përgjegjshme dhe serioze. Asnjëri prej nesh nuk është i papjekur pra si vende për të kërkuar mentor apo tutor. Pra ai sa më takon mua, të gjithë miqtë nga BE-ja janë të mirë sa ardhur, por siç e keni parë vetë, besoj në 10 nëntor do të jemi në gjendje po kështu të flasim sërish hapur e në mënyrë konstruktive, pra do të vazhdojmë në rrugtimin tonë drejt BE-s, do të kujdesemi për qytetarët tanë, për popullin tonë, për vendet tona dhe askush nuk mundet dhe nuk duhet ta marrë të drejtë nga ne. Mos harroni që në Kombet e Bashkuara kur dhash fjalimin theksova se cila është agjenda e programit të Serbisë dhe kam përshtypjen që gjithë ata që e kuptojnë se çfarë po ndodh në Evropë dhe në botë e kuptojnë që popullit e Ballkanit duhet marrin fatin e tyre në dorë për të vijuar proceset e tyre, por duhet të marrin fatin në duart e tyre për të dhënë jetë më të mirë qytetarëve të tyre. Në qoftë se rrim pa bërë gjë, atëherë do të bëjmë asgjë pra. Duhet që të marrim një rol aktiv dhe do të bëjmë gjithçka, dhe kjo që do të bëjmë nuk do të shqetësoj askën nga
Evropa. Dhe natyrisht do të kursejmë edhe ca para, sepse ata nuk do të sjellin njerëz shtesë, si thua këtu. Do doja të falenderoja miqtë e mi që kanë qenë mrekullueshëm dhe shpresoj fort që mikpritja ka qenë e kënaqshme. Asnjëherë nuk ka qenë e vështirë që të bashkëpunojmë apo të diskutojmë diçka pa partnerët tanë nga Bashkimi Evropian. Thjesht ka ardhur koha që të bëjmë diçka vetë, të bëjmë diçka më shumë, që të organizohemi e të bëjmë dakord vetë për disa gjëra. Natyrisht përfaqësuesit e Bashkimit Evropian janë të mirëpritur, por kjo nismë që ne po e lançojmë sot synon që të sjell përfitime të mirëfillta të gjithë qytetarëve në rajon, por po kështu edhe në raport me Bashkimin Evropian, si edhe në kuadër të integrimit apo rrugës tonë për integrim nëpërmjet procesit të Berlinit, edhe nëpërmjet agjendës tonë të reformës ekonomike. 80% e kohës shpenzuar në kufijt tanë, apo koha që shpenzojnë mjetet e transportit në këtë kuadër, qonë në humbjen e 1 miliard eurove në pikat kufitare, kur bëhet fjalë për transportin e mandrave, qoftë edhe të ushtarëve. 1 miliard është PBB-ja e Republikës Maqedonisë së Veriut, është ndërkohë 1% e caktuar e një rajoni të tërë për 20 milionë qytetarësh. Ne duhet të bëjmë diçka për të ecur përpara me këtë proces. Është e lehtë të bashkëpunojmë dhe shpresoj që do të jetë po kaq e thjeshtë edhe me vendet e tjera. No, it's not easier, it's not more difficult, it's different. Është ndryshe, nuk është as më e lehtë as më e vështirë. Dhe s'ka një ndryshim agjende në raport me të gjitha angazhimet e dakordsuara me partnerët tanë europian në funksion të Ballkanit Perëndimor, po ka një ndryshim formati që është i ndërtuar mes nesh pa pritur që Bashkimi Evropian të ketë kohë për të marrë me ne. Le ta themi siç është realiteti. Ne nuk jemi prioriteti i Bashkimit Evropian. Prioriteti i Bashkimit Evropian është vetë Bashkimi Evropian. Është vetë procesi ku kanë hyrë për të reformuar Bashkimin Evropian. Ndërkohë që ne nuk mund të presim që të bëhemi prioriteti i Bashkimit Evropian për të çuar përpara gjëra që kemi dakordsuar me njëri tjetrin në të 6 vendet e përsëris, jo në vetëm në ato 3, por dhe me Bashkimin Evropian. Ne duhet të avancojmë. Duhet avancojmë duke strukturuar një ndërveprim shumë më aktiv. Nuk është rastishme që për një muaj do të takohemi në Ohër, apo që një muaj pas do të takohemi në Shqipëri. Duke ftuar dhe patjetër shpresoj garantuar që të gjithë të jenë aty. Ky intensitet takimesh do të thotë nevoja për të krijuar një rrjet funksional ndërveprimi të ekspertëve, të institucioneve për t'i vënë në jetë ato që janë shkruar dhe nuk janë zbatuar. Para se sa të vinim këtu, po flisnim me presidentin për një marrëveshje që duhet nënshkruar mes Ministrisë së Arsimit të Shqipërisë dhe Serbisë për librat shqip për shqiptarët që jetojnë këtu. Dhe është një marrëveshje për cilën po diskutohet prej kohësh, vitesh, do të finalizohet në takimin e Ohrit, do të jetë e mbaruar. Pra, shumë gjëra kanë mbetur nën radarin e leadershipit kudo, për arsye se 1001 probleme të tjera na okupojnë çdo ditë dhe për arsye se mungon ky rrjet ndërveprimi. Kështu që nuk është më vështirë, t'jeni të sigurt, nuk e kemi më të vështirë me që janë miqtë tanë këtu. Më e lehtë nuk është, se s'ka pse të jetë më e lehtë, është një sfidë e vështirë në vetvete, por është ndryshe. Dhe pa diskutim që ne do të ftojmë të gjithë ata që mund të na ndihmojnë me kontributin e tyre, por nuk do presim asnjë.
Ky është thelbi. Faleminderit. Nga Shqipëria, Maqedoninja e Veriut, nga Serbia, ju falenderoj që e ndoqët të gjithë këtë. Do të merrni deklaratën, besoj, në gjuhën angleze dhe ata serbe, brenda kohës më të shkurtër të mundshme. Faleminderit shumë. Besoj se kjo është me një rëndësi shumë të madhe për ne. Do duhet falenderoja miqtë e mi të dashur që erdhën në Novi Sad. Jeni gjithmonë të mirë se ardhur dhe të ndjeni në shtëpi. Faleminderit shumë. E përmbyllim konferencën dhe do të kërkoja zoti president që të bëni një foto. Pra, me duart bashkuar.